UÇK! Të dashur qytetarë, të nderuara familje të dëshmorëve e veteranëve të luftës, të dashura familje Thaçi, Veseli, Krasniqi, Selimi, Mustafa e Shala, zonja dhe zotërinj. Sot dua t'ju drejtohem vetëm si qytetar të nderuar, jo si përfaqësues të kësaj apo asaj prejardhje, jo si zë politik. Sepse kur vjen fjala për UÇK-në, aty nuk ka ndarje, aty nuk ka poste, aty jemi krejt bashkë. Njëjtë, aty jemi bijtë e bijat e një historie që na ka bashku në momentet ma të vështira. Ushtria Çlirimtare nuk është flamur partie, është themel i lirisë tonë dhe për atë themel nuk flasim me dallime, po me një zemër prej zemrës. Në çdo fshat e në çdo shtet ku kem shku e ku kem shkel me Elizën për organizimin e marshit, një fjalë ka qenë mbi të gjitha, UÇK. Ka qenë fjala e nderit, fjala që na ka bashku, fjala që i ka mbush sytë me lot e zemrat krenari. S'ka pas shpi, nuk ka pas asnjë shesh, ku nuk e kem pa emrin e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës mos me u përmend e me u respektu me dashni. E kemi pa me sytë tanë sa shumë e don ky popull UÇK-në, si simbol, si sakrificë, si themel i lirisë, si pjesë e identitetit tonë. Ajo ka qenë ndjenja që na ka lidh kudo, krenaria që nuk shuhet dhe betimi i heshtun që nderi i saj nuk preket. UÇK! Sot është 17 shkurti, urime dita e pavarësisë. Është dita kur një popull e shpalli para botës të drejtën për shtet, për liri dhe për dinjitet. Por kjo ditë nuk është vetëm festë, është edhe kujtesë. Sot në Hagë ndodhen ish udhëheqësit e UÇK-së dhe të shtetit tonë. Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi, Rexhep Selimi. Emra që për shumë kënd përfaqësojnë kapituj të tërë të historisë sonë të rezistencës dhe të shtetndërtimit. Pavarësisht proceseve gjyqësore, një gjë mbetet e qartë. Lufta e UÇK-së ishte luftë çlirimtare dhe kjo nuk mund të zhbëhet kurrë. Sepse historia jo nuk është abstrakte, ajo ka shifra dhe dhimta, mbi 12.000 qytetarë të vrarë e të masakruar, mbi 1.600 persona ende të pagjetur, mbi 1.500 fëmijë në moshën 18 vjeçare të vrarë, mbi 20.000 të mbijetuar të dhunës seksuale, mbi 1 milion qytetarë të dëbuar nga shtëpitë e tyre, mbi 500.000 shtëpi të djegura bashkë me shkolla, spitale, institucione. Rreth 3.000 dëshmorë dhe mbi 3.000 të plagosur. Këto nuk janë vetëm statistika. Janë plagë të hapuna, janë familje që presin, janë nana që s'e din ku e kanë vajzën apo djalin, janë fëmijë që u rritën pa prind. Janë gra që e mbajnë dhimbjen si barrë të heshtur. Janë qytete të tëra që u zbrazën me dhunë. Prandaj, duhet ta themi qartë dallimin mes agresorit dhe viktimës, mes atij që erdhi për të pushtuar, për të djegur, për të dëbuar dhe atij që u ngrit për ta mbrojtur shtëpinë. Me një luftë pushtuese dhe një luftë çlirimtare. UÇK-ja nuk lindi për të marrë tokë të huaj, lindi për ta mbrojtur shtëpinë e vet, nuk lindi për dominim, po për liri. Kjo është e vërteta historike që nuk mund të relativizohet kurrë. Thirrjet tona për drejtësi e jo politikë nuk janë kundër askujt. Janë për dinjitetin tonë kolektiv. Ne nuk mund të pranojmë që proceset që zhvillohen në emër të popullit të Kosovës të përdoren për të barazuar agresorin me viktimën, apo për të mjegulluar karakterin çlirimtar të luftës tonë. Nëse drejtësia devijon nga parimet e barazisë dhe paanshmërisë dhe kur gjyqi në Hagë thirret dhe vepron në emër të popullit të Kosovës, atëherë ne këtu drejt i themi qartë, jo në emrin tim, jo në emrin tonë. Drejtësia nuk mund të jetë selektive, nuk mund të jetë e dirigjuar, ajo duhet të jetë e drejtë, transparente dhe e barabartë për të gjithë. Vetëm atëherë mund të flasë në emër të një populli. Qytetarët duan drejtësi dhe jo politikë. E sot, nga kjo ditë e pavarësisë, ne dërgojmë një mesazh të qartë për ata që gjenden në Hagë. Për Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Jakup Krasniqin, Rexhep Selimin dhe të gjithë të tjerët, ju nuk jeni vetëm. Pas jush qëndron një komb i tonë, pas jush qëndron historia, sakrifica jonë, liria jonë. Ata nuk janë vetëm, ky është vetëm fillimi, nuk do të ndalemi kurrë. Drejtësi jo politikë.